Mirëmbrëma, një lajmet orës 20 dhe kryetitujt. Festa betarës do të organizohet pa shpenzuar para nga prindrit. Këtë vendim e ka marrë drejtoria e arsimit në Prishtinë pas ankesave të prindërve se shkollat u kishin kërkuar të holla për këtë krem të nxënësve. Qendra e mjekësisë familjare Mitrovica është bërë me shtretër të rinj, ato i dhuruan një afarisë nga ky qytet dhe një mjek gjerman. Iniciativa kishte qenë biznesmen i cili para një viti kishte pas shtretërit të stërvjetruar. Gjenerali amerikan Timothy Orr është pritur me ndërimet larta në Kosovë, në vizitën e lamtëmirë se komandanti i gardës kombëtare të Iowas, nëse do të dekorohet me mirënjohjen nga krerët e shtetit. Nën kryetari i PDK-s Orran Ismaili ka zyrtarizuar kandidaturën e tij për kryetar të partisë në Prishtinë. Vendimi sipas erdhi pasi ka vizituar lagje fshatra dhe kjo do ta ndihmojë për të qëndruar më afër qytetarëve. Sot ka nisur muaj i shenjtë Ramazanit, por është një besimtar në Kosovë që agjeron nga 6 muaj në 30 vitet e fundit. Ai thotë se nuk i kujtohet ta ketë prishur një ditë të agjerimit. Ofertat më atraktive i gjeni vetëm në Komodita Home. Përfito dhuratë me blerjen e çdo produkte. Merr dhuratë set filxhanësh çaj ose kafe duke blerë set pjatash për ëmbëlsira për vetëm 19 euro. Komodita Home. Anulimi i vizitës së tij ishte vlerësuar si reagimi më i prekshëm i Amerikës krahasi padëgjueshmërisë së Kosovës për pezullimin e taksës ndaj Serbisë. Por gjenerali Timothy Orr erdhi megjithatë në shtetin që Iowa e ka si motër, e këtu tani në prag të pensionimit, ushtaraku do t'i marrë nderimet më të larta. Gjithë këta flamuj në shesh të Prishtinës janë vendosur për të respektuar një njeri që konsiderohet mik i madh i kosovarve. Ata po valojnë për komandantin e gardës kombëtare të Iowas, Timothy Orr, i cili do të qëndroj për një javë në Kosovë. Gjeneralit ju pat anulluar vizita në shkurt të këtij viti nga autoritetet amerikane për shkak të taksës që qeveria vendosi ndaj mallrave serbe e bosnjake. Megjithatë, kur ky vendim është ende në fuqi, ai u takua me komandantin e ushtrisë së Kosovës, Rahman Rama, e me zëvendës ministrin e mbrojtjes, Burim Ramadani. Ndërkaq, Errol Belegu, këshilltar në qeveri, thot se kjo vizita amerikanit nuk lidhet me qëndrimet e shtetit të tij ndaj taksës. Kësaj radhe Gjeneral Orr arrin në vizitë përshëndetëse domethënë në Kosovë, ai pasoi përfundon mandatin e tij si komandant i gardës dhe natyrisht ka qenë dëshira e tij të dhe me fundit si komandant që të vizitoj Kosovën dhe të përshëndetet me miqtë të shumë që i kanë Kosovë. Kjo është edhe vizita e fundit e Timothy Orr në Kosovë me uniformën e gjeneralit, pasi që është pranë pensionimit. E përveç ushtarakëve në Kosovë ka ardhur edhe një delegacion amerikan për bashkëpunim ekonomik e arsimor. Ne kemi ardhur këto të vazhdojmë bashkëpunimin e ngushtë që kemi nisur më herët dhe të fillojmë me disa programe të reja që kanë të bëjnë me binjakzimin e komunave, si dhe me programe që zhvillojnë arsimin këto. Si pas konsullit kosovar në Iowa, këto vizita do të sjellin fryte në shumë sfera. Jemi të interesuar sa i përket bashkëpunimit ekonomik, qoftë përmes tërheqjes investimeve direkte, apo edhe promovimit të kompanive tona, cilat mund të ofrojnë shërbime për tregun e Amerikës Veriore. Për orë të martën do të mbahet një organizim lamtumirës, ku do t'i jepen dekorata nga krerët e shtetit. Po Shabaja nuk i lëm asgjë rastit kur bëhet fjalë për të ardhmen e Kosovës. Siç thoi sekretari Mike Pompeo nëse qëndron në Gjermani për të mësuar nga kancelaria Angela Merkel për zhvillimet në samitin e Berlinit. Për planin e përbashkët me presidentin e Francës, si duhet dhe mbështetja Amerikës. Kjo është arsyeja pse Angela Merkel e pret të martër Mike Pompeon. Kancelara Gjermane do flasë me sekretarin e shtetit Amerikan për mënyrat se si Berlini e Parisi synojnë të integrojnë Ballkanin Perëndimor në bashkimin Evropian dhe të gjejnë një zgjidhje për problemin Kosovë-Serbi. Kjo pas samitit të 29 prillit e ati që pritet të mbahet me 1-2 korrik në Paris të Francës. Këtë kanë konfirmuar si zyra e Pompeos, ashtu edhe ajo e Merkelit. Një diplomat gjermani konfirmoi shkurt klan Kosovës se Merkel don se nuk e thot publikisht e kërkon me patjetër pëlqimin amerikan për planin franko-gjerman për arritjen e marrëveshjes finale Prishtinë-Beograd. Ish ambasadori kosovar në Austri, Australi, Sabri Kiçmari, thot se biseda e 7 majit Berlin-Washington në kryeqendrën gjermane është fort e rëndësishme për proceset. Fjala është më shumë për një koordinim në mes të dy aktorëve kryesor të politikës evropiane dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sigurisht që do të ketë një shkëmbim të ndërsjellë informacionesh.
Në fakt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është se kanë komentuar mirë ngjarjen e një jave më parë, me të cilën mendohet se do jepet kohë të re dialogut në krizë. Sigurisht që ka një rëndësi të dorës së parë që miqtë tanë, aleatët tanë të koordinojnë qëndrimet e tyre në lidhje me dialogun që po zhvillohet në mes të Kosovës dhe Serbisë për njohjen e ndërsjellë. Derisa priten rezultatet e takimit Pompeo-Merkel, liderët e shtetet e Kosovës e kanë bërë të qartë se nuk ka marrëveshje me Serbinë pa pjesëmarrjen direkte të Amerikës. Që dini se as dialog, as negociat, as marveshën nuk ka pa rolin e shteteve të bashkurat e Amerikës. Kuptohet, duhet të koordinohet me Amerikën. Do të ketë një involvim edhe ma direkt të shteteve të bashkurat e Amerikës. Prezidenti Hashim Thaçi, Kryeministri Ramush Haradinaj, bashkë me Ministrin e Punëve të Jashtme Bexhet Pacolli, të hënën e kaluar para se të shkonin në samitin e Berlinit, për dy orë ndalën ambasadën e SBA-ve atje. Aty u pritën nga ambasadori Richard Grenell, zyra e tij kur ka njoftuar se ai rikonfirmoi mbështetjen e fortë amerikane për vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi. Një samit i liderëve të Ballkanit perëndimor me ata të Bashkimit Evropian pritet mbahet në Tiranë më 8 dhe 9 maj, por lëvizja vetë vendose që tashmë ka shtrirë edhe në Shqipëri, ka ftuar të gjithë qytetarët që të bashkohen në protest kundër ardhjes së presidentit serb Aleksandar Vučić dhe atij të Republikës Serbe Milorad Dodik në kryeqytetin shqiptar. Protesta që mbahet në orën 18 sipas vetë vendoses shpreh simbolikisht dhe në mënyrë paqësore kundërshtimin ndaj politikave supremaciste serbe që rrezikojnë kombin shqiptar si dhe drejtsinë dhe paqen në rajon. 20 vjet pas luftës, shteti i Kosovës ka vendosur që të kërkoj krimin edhe të një gjykate që merret me krimet e kryera nga Serbia. Ideja nismëtare u diskutua sot për herë të parë në mbledhjen e të gjithë institucioneve dhe shoqatave të ngarkuara për zbardhjen e të bëmave të luftës. Të gjithë këto gra e burra i ftoi kryetari i kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli. Ndonë se nuk janë deputet, ata të hënën diskutua në salën e parlamentit për një çështje të rëndësishme. Ata po synojnë krijimin e një tribunali për të dënuar krimet e serbëve gjatë luftës në Kosovë. Iniciativa për një gjykatë ndërkombëtare, e cila do të gjykojë dhe dënoj krimet e kryera nga shteti i Serbisë gjatë luftës në Kosovë. Ai i paralajmëroi të gjithë ata që kanë kryer krime kundër shqiptarëve. Do t'ju zëmë të gjithve, do t'ju bëjmë në pranga. Keni kryer krime sepse jeni qyqar. Keni pasur frikë të përballeni me ushtrin qlirimtare të Kosovës e keni sulmuar popullatën civile të pambrujtur. Do t'na keni prapa edhe në gjumë. Ani pse u tha se do duaj të krijoj më herët tribunalin për krimet serbe në Kosovë e pritën mirë edhe familjarët e të zhdukurve. Shteti i Republikës Kosovës duhet bjen vendim se në Republikën e Kosovës ka qenë genocid edhe dënohet shteti serb. Pati edhe raste kur ideja Veselit hasi në dyshime. Një tribunal ndërkombëtar duhet kërkohet nga dikush, duhet financohet nga dikush, edhe në fakt tani për tani nuk i kemi kompetencat për këto. Unë personalisht nuk jam për tribunal ndërkombëtar, unë jam për një gjykatë për krimet luftës këto branda Kosovës. E një jurist foli edhe për mundësinë që këtë tribunal ta bashkoj me speciale në Hagë. Ta bëjmë amandamentimin dhe plotësimin e ligjit me cilën është themeluar gjykata penale ndërkombëtare për Kosovën. Deri tani, lëndët për krimet e serbëve të kryera në Kosovë janë shqyrtuar vetëm nga Departamenti për krimet e luftës në kuadër të prokurorisë speciale, për të cilën u tha se edhe ajo nuk ka prokuror të mjaftueshëm për këto raste. Para lajmërimit i nismës për formimin e kësaj gjykate, duke se nuk e ka befasuar shumë ministrin serb Ivica Dačić, ai thosë se gjithë këtë e shikon nga këndi përpjekjes që të gjendet një baraspesh me punën e gjykatës speciale, e cila po merret me krimet e pretenduara të UÇK-s. Ish-ministri Slobodan Milošević, që rishta se mohoi vërtetësinë e masakrës së Rrečakut, tha se e ka vështirë ta paramendoj se kush nga bashkësia ndërkombëtare do të përkraqë në Kosovë të themelohet në një tribunal i cili sipas tij do të dirigjojë nga ish-pjesëtar të UÇK-s, tani të veshur me teshe të politikanëve, të cilët shumë let mund të gjenden para gjykatës speciale për krimet të UÇK-s. Pavarësisht mohimit nga Serbia, bota e di mirë se çfarë krime
kreu Serbia në Kosovë, kushdo që ka dilema se çfarë ka ndodhur mund ta vizitoj ekspozitën me fotografi lufte që një ish gazetar e hapi në Mitrovicë. Këto fotografi u bën në kohë lufte. Ato u shkrepen nga Izetdin Krasniqi që gjatë kësaj periudhe punoi si gazetar. E tani u ekspozua në muzeun e qytetit në Mitrovicë. Fotografit në kohë krizash duket se e ruin komunikimin dhe aktualitetin edhe kur jenë me pak fjalë, është përpasi se kanë legendat ku jenë shkrep dhe i kanë emrat e personazheve të fotografive. Imazhet e refugjatëve, stërvitjet e UÇK-s dhe objektet e demoluara nga forcat serbe Krasniqi i solli nga rajonet e ndryshme të Kosovës. Janë fotografi të fshatrave të Shalës, të Drenicës, të fshatrave të Vushtrisë rrëzë Qiqavicës edhe të fshatrave të komunës së Klinës. E rrëth 70 fotografi sa janë të ekspozuara këtu, si pas drejtuazve të muzeut kanë gjallur interes për Mitrovicasit. Ekspozita në fakt që është hapë premten, kanë gjallë një interesim jashtëzakonisht madhë, ka pas njerës ose vizitorë profilën ndryshme, po edhe është prit me interes për qytetarët Mitrovicës. Ata që vizituan ekspozitën, thonë se ngjarjet e fund shekullit të kaluar në Kosovë duhet kujtuar çdo herë. Këto sene nuk dhëtë mjaru, gjeneratat të jashme që vinë, jënë kanë shumë trona këto edhe normal dhëtë mi mojtë menqët. Ekspozita me fotografi do tjetë e hapur deri me 9 qershor, çdo ditë punën nga ora 8 deri në 16. Sot janë mbushur 20 vjetë që kur policia serbe vrau akademik Femi Aganin, ndaj Kryesia Lidhës Demokratike të Kosovës për shumë vite ishte sekretar, ka bërë homazhe pran varrit tin Laçën Arbria në Prishtinë. Sekretari aktual Ismet Beqiri tha se Agani ishte njëri i qetë, vizionar dhe bashkëpunëtor i ngushtë e ish presidentin Drugova. Ai shtoi se pas 20 viteve përposht që dihet që e kanë vrarë kriminalet serb nuk është zbardhur rasti dhe nuk janë vënë para drejtësisë gjithë ata që kanë marrë pjesë në këtë krim makabër. Për Beqiri mungesa e vërejtë kudo në institucione, në jetën akademike institucionale, sepse mençuria e tij është një resurs i veçantë. Djali i fëmijës, mentori, tha se shpreson që babai i tij të jetë shembull për gjithë kosovarët dhe gjeneratat e reja. Agani në këtë përjetor të vrasjes e ka kujtuar edhe kryeministri Ramush Haradinaj, vetë kreu qeverisë sot e kujtoi edhe vëllain Luanin në 22 vjetorin e rënjes. Ndalesën e parë e ka në qendër të Deçanit, aty ku qëndron shtatorja e heroit Luan Haradinaj. Për homazhe në 22 vjetorin e rënjës së Luanit, kryeministri i vendit Ramush Haradinaj shkoi edhe në Glogjan, te kompleksi memorial dëshmorët e kombit. E kufirin shqiptar e shqiptar në zemër e në bindje se kem pranuar asnjëherë, me në nda, po ndërpart po ashtu që e ka refuzu këtë kufi, e vërtet ka qenë Luani, i cili e ka kalu si ku të kalante në përtokën e vetë. Madje i pari i ekzekutivit edhe të hënën rithekësoi se nuk do të ketë ndarje. Edhe ramja e tij në këtë kufi është porosi që nuk do të lejojmë ndarjen mes neve, mes shqiptarëve. Nuk la pa e përkujtuar edhe adhëtarin Ismail Haradinaj, që kishte vepruar për çështjen kombëtare në ish Jugosllavi. Ismail Haradinaj ka qenë i pathyeshëm. E fjalë të mëdha për këtë veprimtar pati edhe kryetari i Deçanit Bashkim Ramosaj. Baca Ismail do të kujtohet gjithmonë për një shëndres të hekurt, sakrificë familjare që u kthye në model për qindra e mira përfitimtar e luftëtar lirie. Haradinaj nderoi edhe heroin Sali Çekajn dhe ish luftëtarin Beg Rizaj. Në Mitrovicë për Artim Jasharin u ngrit një lapidar në 20 vjetorin e rënjes. Heroi ishte vrarë në një përleshje me policinë serbe në rrugët e qytetit. Për vjetorin e 21 të rënjës heroike të Artim Jasharit, familjarët e tij po e presin më ndryshe. Birit të tyre ju ngrit një shtatore në sheshin që mban emrin e tij në Mitrovicë, në të njëjtin vend ku Artim Jashari pati vrarë tre serb. Të hënën ju plotësua një dëshirë familjarëve të heroit. Ne ka marrë kuptimin final të shtatorës se nuk ka sen më herët. Edhe natyrisht se kur ekziston shtatorja dhe shes se shteti bën përpjekje maksimale të respektojë vlerat e luftës, sigurisht se ndjesia është më e lehtë ose dhimbja lehtësohet. Kjo shtatorë që u ndërtua nga komuna e Mitrovicës bashkë me Ministrinë e Financave, për kryetarin Agim Bahtiri është një nder i madh.
Neve na ndërojnë jo vetëm sot, por do të ndërojnë 100 vite të ashme. Është kënari që ti kemi pas këta burra dhe është kënari edhe familja tyre që e mbanë. Derisa Ministri i Financave Bedri Hamza tha se çka do që të bëjnë institucionet për veprat e dëshmorëve, është pak. Artimi, një djalë i ri, me guxim shumë të madh, me vizion shumë të qartë, e kryti një vepër e cila është model për gjithë njerëz që kanë kontribuar. Ndërkaq kryetari Skënderajt Bekim Jashari akoma thot se i ka kujtimet e freskëta të asaj dite. Para se të bije në altarin e Lirisë, vetura e policisë serbe ishte bërë shosh nga krismat automatiku ti. Ndërkaq gjaku i Lirisë kishte skuqur asfaltin. Ceremonia përfundoi me një këngë kushtuar Artim Jasharit nga Mahmut Ferati. Për kontributin e dhënë për pavarësimin e Kosovës, presidenti Shqiptar tha që e ka dekoruar me medalje presidenciale Akin Nurredinin. Tha që ka thënë se është mirënjohës Nurredinin për strehimin dhe për krahin që u ka dhënë në të gjithë aktivistëve shqiptar që kanë kaluar nëpër Vienë në këto 3 dekade të fundit. Shefi i shtetit kërkoi nga Nurredini që të vazhdojë të angazhohet sikurse edhe në të kaluarën për promovimin e Kosovës në skenën ndërkombëtare, veçanërisht në fushën e artit dhe kulturës. Nën kryetari i PDK-s Uran Ismaili ka zyrtarizuar kandidaturën e tij për kryetar të PDK-s në Prishtinë. Lajmin e ka përditur vet ministri i cili ka thënë se pas një pune të madhe lagje për lagje dhe fshat për fshat, sot dhe zyrtarisht ka dorëzuar kandidaturën për kryetar të degës së PDK-s. Ismaili pozicionon që energjinë e dekadës së rreta shndroi në një forcë që transmeton marrëdhënien mes PDK-s dhe Prishtinës, që PDK-s të jep një identitet të ri kurse Prishtinës vëmendjen që e meriton. Ai ka shtuar se Prishtina nuk duhet të jetë vetëm kryeqytet ku përqendrohet jeta politike e Republikës, por edhe qytet i jetueshëm për qytetarët e saj. Zgjedhjet nuk po ecin mirë në disa nëndek të PDK-s në rajonin e Pejës, madje në 2 raste pati edhe dhunë fizike të arrestuar. Në këtë klasë të shkollës fillore 8 marsi në Pej pati përleshje fizike të djelen. Arton Muhaxheri, koordinatori i degës së PDK-s në këtë qytet, po pretendon se u sulmua nga 2 bashkëpartiakët e tij, EG dhe MI, pas përfundimit të procesit zgjedhor për kryetar të nëndegës të lagjeve Topane e Haxhizeka. Muhaxheri nuk pranoi të flasë para kamerës për rastin, por nëpërmjet telefonit i tha televizionit se nga fillimi i procesit ishte provokuar nga një antar i partisë, duke i thënë mos më prek. Përderisa, unë i thash se dua të hy në klasë, ai filloi të më shtynte. Unë tërhiqësha prapë e ai bëhej më agresiv. Jam larguar në korridor dhe unë për të evituar problemi nga korridori, unë isa të dalja shkollës, nga një anëtar goditëm në ballë. Pas pak sekondash, problemi u bart në oborrin e shkollës. Dëshmitari rrahjes ishte një punëtor i shkollës, i cili e përshkruajti këtë rast. Hiç ku kum ditë të piskat mërënda aty në klasë, tani i dajtë nda aty mërënda, dhe e sërën policia, tani i qitëm jashtë, tani aty apë të kapin në oborrë shkollës, dhe e sërën policia. Për këtë incident, 2 persona u shëshrua në polici me dyshimet për sulm fizik, e njëri u ndalë. Ka ndonjë një përleshje fizike, ku si pasoj një person ka pranu tretman mjekësor, ndërsa një person tjetër është ndalu me akvendim të prokurorit kujdestar për 28 orë, për shkak të veprës penale, lëndimi letër por. Muhamet Halitin, nën kryetari degës së PDK-s në Pej, tha se nuk ka shumë informata për këtë zëngë, por gjithçka ka ndodhur pas përfundimit të procesit zgjedhor, gjë që si pas ti kjo të regon se nuk ka të bëj me zgjedhjet në parti. Edhe Arton Muhaxheri thot se sulmi ndaj tij nuk ka të bëjë me zgjedhjet, ndonse shton se nuk i di arsyet e sulmit. Ndërkohë që njoftoi se do i shkojë deri në fund procesit gjyqësor ndaj sulmuesve. Një përleshje mes antarëve të PDK-s ndodhi edhe në Raushiq, por aty spati grushte e as të arrestuar.
Ndërkohë Alianca Kosova e Re Beqet Pacollit ka mbetur pas sekretar organizativ, pasi sot pasdite Rahim Pacolli ka njoftuar se ka dhënë dorëheqje nga ky post dhe nga antarësia në këtë parti. Ai tha se këtë vendim e ka marrë për arsye tërësisht personale. Ai falënderoi bashkëpunëtorët, njerëzit e devotshëm të partisë e shumë profesorë, disa prej të cilëve nuk janë në këtë subjekt politik e që kanë dhënë kontribut të madh në AKR, si dhe në shtetin e Kosovës që nga fillimi deri më sot. Për 13 vite si udhëheqës në disa pozita brenda partisë, Rahim Pacolli ka thënë se asnjëherë nuk i ka interesuar të ketë ndonjë post publik qeveritar, pasi qëndron shumë mirë me bizneset e tij. Gjykatësit dhe prokurorët kosovar u matën sot pasdite me kolegët e tyre italian. Kjo garë e tyre nuk kishte të bënte me njohjen dhe zbatimin e ligjit, por në lojën e futbollit. Po kronika nuk që e nga gatet e nëse gjatë këtë edicioni arrim ta kemi do të transmitojnë. Ndërko, do të nërojmë temë sot ishte dita par e muajt Ramazanit. Kronika radhës në një më shumë me ministrat e qeverisë të Kosovës që agjerojnë. Të hanën e 6 majt në pun doli si zakonisht herët në mëngjes. Por pauzën e mesditës, Urani Ismaili që drejton dikaserin e shëndetësis nuk e shfrytëzoi. E një gjë të tillë, ky nuk do ta bëj për edhe 29 ditë të tjera me që është agjërueshëm. Kjo për ministrin nuk paraqet asnjë të lashe. Disa shprehi të cilat janë tona ato që i kemi, që qoftë rreth ushqimit edhe gjërave tjera, fillojnë të ndalin gjitha ato dhe na jep mundësinë që të mendojmë pak më shumë për vetveten. Pra dhe për mënyrën se si kemi kultivuar shprehit tona për 11 muaj. Megjithatë, ai ka një sfidë në ditët e Ramazanit. Din me sfidu pak më shumë gjumin kuptim të prishjes, se pastaj kur më prishet gjumi, domthonë nuk e kam lehtë me u kthy. E sipas ti përfitimet pas në shëndet do të ketë edhe në sfera tjera të jetës. Një muaj që mundohem me kriju një paqe edhe për vetveten, po edhe paqe tolerancë edhe për njerëz që i kanë përreth vetit. Mendimin e Ismailit e mbështet edhe një koleg i tij që drejton Ministrinë e Punëve të Jashtme. Veçse Beqet Pacolli në ditën e parë të muajit të shenjtë Ramazanit e kujton me nostalgji kur për herë të parë nisi agjerimin si 12 vjeçar. Nëse ka ndodhë një herë që nuk më kanë ftu, se ata kanë ndosh me evitu që unë mos të agjiroj aqiri, atëherë kom e di se kom qenë i hidhrum, kom qaj. Pacolli deklaroj se është bërgati për çfarë do situatë që mund t'i shfaqet këtyre ditve. Në muajin e Ramazanit binë tensionet dhe atëherë i lirohet hapsirë shumë veprimtarisë shpirtërore. Agjerimin e praktikon edhe Ministri i Administratës Publike Mahir Jagjillar, si dhe deputetët Ganimet e Musliu, Mergim Lushtaku i PDK-s, Efiden Rekaliu i LDK-s, si dhe Duda Balti e grupit 6+. Do të tjekim tani rrëfimin e një 59 vjeçari i cili agjeron plot 6 muaj brenda vitit. Si dhe pse e bën këtë? E mësojmë në vijim. Ditën e parë të Ramazanit nuk e pati të vështirë të agjeroj. Dhe ka një arsye të fort për këtë, pasi Haqif Agaj është i rryer në këtë punë. Ai thot se Ramazani është vetëm njëri nga 6 muajt që agjeron gjatë vitit. Për vitin 1972 deri në vitin 80, do të kam agjeruar ka një muaj Ramazan. Për vitin 80 dhe vitin 90, kam agjeruar ka 3 muaj, kurse për vitin 90 deri në vitin 2019 ka 6 muaj. Agaj thot se agjeron për ta kryer një obligim fetar, dërsa beson se kjo që bën i është kthyer për të mirë në këtë botë. Sa i përket shëndetit, nuk përballet me ndonjë sfidë. I voj 59 vjet, asnjëherë nuk kam qenë mjeku. Nuk kam përdor barna. Beson edhe që edhe në ata dhe thashtë me kolegë që punojnë, kur grepë së pjenë. A i thot se nuk i kujtoj ta ketë prishur ndo një ditë të agjerimit, por e pranën se kur ushqehet, ha shumë. Deri sa të ha bukë, do më nxatë që sa i kohë, i pi 2 litra ujë, edhe një bukë e gjithë, do më thonë, s'kon që e marë për e keqë. Hoxha i fshatit, por edhe kolegë të punës e Agajt, thonë që nuk kanë dëgjuar që dikush në Kosovë ta bëjë një agjerim të tillë. Dhe nuk kam dëgjuar as në Kosovë, si kurse aj që agjeran gjithë vitin, po ndodhë dhe 6 muaj, 7 muaj, 8 muaj, por nërë 6 muaj nuk e lenë kërë. Nuk një njëri të tjilë, mu i më thonë që është i vetmi dhe unik, për mësë po thonë këtë botën islame, për në Kosovë e di që
është i vetmi që agjeron 6 muaj. Hoxha i Hogoshtit thot se do të ishte mirë që Bashkësia Islame t'ia bënte ndonjë dhurat agajt për agjërimin që bën. Si opcion, a i përmendin ndonjë mirënjohje, ose edhe shkuarje në haq me financim të bikut. Do të flasim tani për organizime që bën për shkolla për festën a betarës. Ankesa disa prindërve se shkollat u kërkuan para për ceremonit ka shtyr drejtorin komunale të arsimit në Prishtin që të kërkoj nga secila shkoll që organizimin ta bëj vetë. Festa a betarës po afron. Por ceremonin e saj secila shkoll duhet ta organizoj pa e dëmtuar kuletën e prindërve. Në fakt, një gjë të këtillë ka kërkuar Drejtoria Komunale e Arsimit në Prishtinë, pas ankesës së disa prindërve që e bën kur shkolla u kërkoi të holla për këtë festë të fatosëve. Ne kemi marrë vendim si DKA që t'ju dërgojmë email të gjitha shkollave dhe mos të kërkojnë nga prindërit të holla për organizimin e festës së betarës. E prindërit u ankuan edhe pas kamerës së klanit që po obligohen të blejnë veshje për program fëmijëve. Bilata patën kritika edhe për panot, xhirimet e tortat që sipas tyre po u imponohen të bëhen në ditën e festës së betarës. Heksi ofertash në shkolla janë sjell nga disa biznese që merren me fotografi e kësi organizimesh. Por në shkollën me të bajraktar janë refuzuar. Nuk do të ketë koktej, nuk do të ketë gjëra veshje cilat do të i shpenzonin prindrit, veshje cilat jo ato gjona tjera çdo gjë që do ta bëjmë brenda për brenda shkollës. Njëjtë është vepruar edhe në shkollën Pjetër Bogdani në kryeqytet, ku njoftimi i drejtorisë komunale të arsimit për festë të pakushtueshme është vënë në sallë të arsimtarëve, anëse këtu nuk u ishin kërkuar të holla prindërve. Por në shkollën Azim Gafuri, ndryshe nga këto, ishte planifikuar të festohet edhe me kostume që do t'i porosisnin dikuet të cilat do i paguanin prindërit. Kjo pasi këta të fundit sipas drejtoreshës së shkollës vetë kishin kërkuar të bëhej kështu. Kam bërë që nëse bashku me drejtërinë e arsimit me pas se si me vepru tutje, për arsye se është orë të themi pak me vonesë ose pasi që prindrit janë angazhu rrëth organizimit. Përveç Nazim Gafurit, në Prishtinë ka edhe shkolla tjera filore që do të festojnë me ceremoni që kushtojnë deri në 15 euro për organizim të festës së betarës. Por drejtoresha e arsimit Shpresa Shala ka një porosi për krejt këta që do të shpërfillin vendimin e saj. Rritja do të shkojë mbi drejtorin. Shala tha se më me rëndësi është që fëmijët të arrijnë të mësojnë shkronjat, sesa mbajtja një ceremonie formale të fatosëve. Me financim nga Gjermania, kushtet në spitalin e Mitrovicës do të jenë tani më të mira. Me donacion të një mërgjimtari, ky institucion shëndetësor tani ka pajisje në Shtretër, Karroca, por edhe në orën ditë të tjera. Janë të vjetër e disa edhe të dëmtuar. Por këta Shtretër në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Gjatëqunin në Mitrovicë së shpejti do të ndërrohen. Në vend të tyre do të vendosen të tjerë të sjellë si donacion nga Gjermania. Bëhet fjalë për pajisje në vlerë 75.000 euro të dhuruara nga afaristi Mitrovicas Bahri Tahiri. Ideja më konë kërë para një vite gjysë që më vdicë baba këto Mitrovic, dhe pashë që shumë kushtet janë vështira këto Mitrovic, dhe mërë që ndinë dy më pak me do sene këto. Shtretërit, Karrocat e orëndi tjera, Drejtoria Shëndetësisë në Mitrovic, po i cilëson si ndimes të madhe. Falë ty në donacioneve që po bëhet prej bashkëtetarëve, është një ndimes shumë e madhe për neve dhe me të vërtet këto pajisje kanë mungu. E drejtuesit e QKMF-s zotohen se tani do ofrojnë shërbime më të mira. Këtë esenca e këtë këti konceptit, faktikisht të ofrimi shërbime shëndetësore është me pacientin qendër, kështu që të gjitha ato angazhimet dhe veprimet tona jo të drejtuar në këtë orientim, kështu që edhe ky donacion me siguri se do të ketë ndikim në pikë pamjet tona, do të thonë që shërbime shëndetësore të jenë më kvalitative. Donacioni së hënës që kryesisht i dedikohet Mitrovicës është bashkëfinancimi i Tahirit me doktorin gjerman Hendrik Schnatman. Por një pjesë do t'i ndahet edhe vushtrisë Ferizajt e Prishtinës. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike u bën thirrje qytetarëve që të kenë kujdes ndaj pickimit të rriçrave, me që tashmë janë shfaqur raste të tilla në disa komuna të Kosovës. Në njoftim thuhet se numri më i madh i personave të pickuar nga rriçrat është në komunën e Malishevës, ku janë shënuar 170 raste, 76 raste në Soarek, 33 në Klin dhe 28 raste në atë të Rovecit, komunën e Rovecit. Rrezikimi më të madh nga pickimi kanë ata që qëndrojnë në polivade të pakositura, shkurrë dhe shtalla dhe veshmbathje jo adekuate.
Këtu i dhe i dhe në fund këtë edicioni, ja, se shfar ndoqët sonte. Festa e abetarës do të organizohet pa shpenzuar para për nga prindrit. Këtë vendim e ka marrë drejtoria e arsimit në Prishtinë pas ankesave të prindërve se shkollat u kishin kërkuar të holla për këtë krem të nxënësve. General amerikan Timothy Orr është pritur me nderimet larta në Kosovë në vizitën e lamtomir se komandanti i gardës kombëtare të Ajovas, nesër do të dekorohet me minjonë nga krerët e shtetit. Sonja dhe zotri, faleminderit që e zgjodhët Klan Kosovën për të informuar. Edicioni i radhës ju pritet në orën 23, nëse për më shumë keni portalin klankosova.tv si dhe na gjeni në rrjetet sociale. Mirupafshim.